Një ngjarje rëndë është shënuar në orët e para të mëngjesit të sotëm në Gjirokastër, ku ka ndërruar jetë një 19 vjeçare shtatzënë gjatë lindjes. E reja ka ndërruar jetë në maternitetin e Gjirokastrës gjatë operacionit në salën e lindjes së fëmijës. Një ngjarje rëndë ka ndodhur në maternitetin e Gjirokastrës. Një 19 vjeçare nga fshati Zhulat ka humbur jetën në maternitet pa korë pas lindjes së saj të parë në orët e para të 13 nëntorit. Kelsiona Muxhaj kishte qenë shtruar në maternitetin e Gjirokastrës kur kishte shfaqur komplikacione. Si bëri operacioni? Dhe doli, infermeria na tha doli mirë, më tha bebi është 2 kg gjysëm, nusja është mirë, më pas vajta janë futur brëna, e pas nusën vetë, po la o klediona, të ke qenë mami që për mirë jam atha, mirë se mami ne sot vi me djalë në duarit ta shumë. Në orën 3 u kje së muru, dhe më marë në orën 4 gjysëm mua. Për qëfar kishtë vajza ju që së më pas një vjesë? Mua, që ndër në orën 3 tha e keshim gjenjen të mirë, tha, dhe më iku në përduar, tha, si të iku në përduar më shoj, u fik trupi, tha, ju shua trupi, tha. Ka patur blokim në frimarje, tha, edhe vdiq, më lajmëruan doktorin, tha, dhe nuk ja hodhi dot. Doktori e kishte futur prapë në sallë të operimit për herë të ditë. Infermierët nuk marrin një qendrim. Njëri thotë ka pat hemoragji, tjetri thotë nuk ka nusja, nuk e di si na iku, pacienti atë. Familjarët kërkojnë drejtësi. Ata kërkojnë që të bëhet ekspertiza nga ekspert mjeko-ligjor nga Tirana. U tani do vete në polici, do bëj padi edhe vajzës bë ekspertiza të vinë në Tirana, jo këtë. Në një njoftim zyrtar të Spitalit Rajonal të Gjirokastrës thuhet se pas ndërhyrjes operatore, Reja ka patur komplikacione të rënda dhe me gjithë përpjekjet e mëdha të stafit mjekësor, nuk ka arritur të mbijetojë. Spitali shpreh ngushëllimet familjarëve për humbjen e së ndjerës. Pritet të kryhet ekspertiza mjeko-ligjore për ngjarjen.